Bankën e Drejtësisë, ashtu siç ka përfunduar praktikisht lideri historik i opozitës. E gjithë historia PD-s është si te filmi Vdekja e Kalit, ku komisari politik u shndrua në shef politik të opozitës atjesh të atërshme. Një ekstremist ideologjik i cili i till mbeti edhe pasi u ndryshua forma e regjimit. Dje është ka nostalgjik i rëndomt. Zoti Noka. Dje ka qenë data 29 maj. 30 vjet më parë ka ndodhur masakra e Libofshës, ku falangat e bandave të fierit të strukturuara në shtabin elektoral të Partisë Demokratike masakruan të gjithë komisionerët e Partisë Socialiste. Njerëzit e thjesht, zgjesit, burra apo gra, të cilët u jo vetëm pësuan fyre të dinjitetit të tyre, por pastaj i gjithë procesi u shndrua në një falsifikim të pistë dhe të ndyrë elektoral, duke vjedhur të gjitha votat dhe duke shndrua rezultatin e përgjakur në disa proces verbale që konfirmonin fitoren në thonjza të Partisë Demokratike. 4 ditë më parë ishte 26 maj, 28 vjetë më parë ju e dini që ka ndodhur në Shqiprin pluraliste. Zgjedhjet e 26 maj 96, zgjedhjet më të përgjakura në historin pluraliste të Shqipërisë së pas vitit 91. Të gjitha këto kanë vulën e të njëjtës dorë. Është e njëjta dorë që bëri 14 shtatorin, që bëri 21 janarin. Është e njëjta dorë që hodhi Molotovin mbi gazetarët pardje. Është e njëjta dorë. Është e njëjta dorë. Dhe vazhdon komunisti i Partisë Punës të jetë lideri shpirtëror i opozitës Gjoja Demokratike edhe sot në vitin 2024. Unë jam dakord që lufta e klasave, lufta komuniste e klasave ka qenë një luftë e pa denjë për një shoqëri civile. Janë masakruar shumë njerëz në emër të asaj lufte. Janë internuar, janë burgosur, janë vrarë. Pa dyshim që po. Por dhe lufta antikomuniste e klasave ka qenë njësoj e pa denjë dhe jo qytetare. Duat kujtoj ne në 24-1, duat kujtoj njësër aktesh të cilat kanë shënuar në pluralizëm një luft klase. Sepse lufta komuniste klasave u zhvillua në monizëm, lufta antikomuniste klasave u zhvillua në pluralizëm. Gjeni vetë kush është më e kompromentuar. Por me gjithatë janë një lloj fajtore. Duat kujtoj se para pak kohësh ju fik jeta gazetarit Zamir Dule. Gazetari u masakrua nga regjimi i Berishës dhe pasojat ati masakrimi e quan që të humbte të jetën natyrisht në një mosh shumë të re. Por fati i ti nuk është vetëm i ti, është dhe i shumë të tjerëve. Duat kujtoj Remzi Hoxhën, duat kujtoj vëzhgusit dhe komisionerët e Partisë Socialiste në të gjithë vendin në vitin 96. Duat kujtoj kryetarin e Partisë Socialiste Bulqiz, apo dhe në Librasht, që u masakruan dhe u hodhën kanaleve, sepse i konsideruan të vdekur. Pikrisht ishin bandat e Partisë Demokratike, që vazhdonin dhe pas instalimit të demokracisë dhe pluralizmit të zhvillonin politik me të njëjtën frymë, me të njëjtën profil diktatorial. 33 vjet pas rënjes komunizmit ne kemi një institut që vazhdon të studioj dhe të flasë dhe të bëjë transparencë për krimet e komunizmit.
sigurisht është një gjë shumë e mirë. Dhe kjo duhet vazhdoj. Por unë mendoj që një institut i tillë ndofta duhet ta zgjeroj objektin e vet. Sepse nuk është vetëm ajo periudhë, një periudhë krimesh politike. Por kam përshtypjen që kjo shoqëri ka nevojë për më shumë katarsis, që të vetë pastrohet. Kështu që ky institut, gjithmonë është mendimi im personal, mund marrë një fokus edhe më të gjerë, për të parë më shumë në krimet politike që i kanë ndodhur Shqipërisë qysh nga formimi i shtetit shqiptar në 28 nëntor të vitit 12. Sigurisht që periudha e komunizmit ka qenë periudha ku diktatura është instaluar në mënyrë kushtetuese, quhet diktaturë e proletariatit. Dhe ka qenë koha kur një fije ndante armikun e popullit nga ai që mund të quhej miku i popullit. Më kujtohet shumë mirë jeta studentore. Ishte e ndaluar të dëgjoje, të këndoje këngë të huaj, angleze apo italiane. Dhe shpesh herë nëna survejonin, edhe na denonconin. Por ama ka patur njerëz që kanë ditur t'i bënin bisht diktaturës për të respektuar dinjitetin e njeriut. Dhe jo pa prova, duat kujtoj këtu një pedagog të fakultetit tonë, histori filologji, Lamro Filo, kur dikush nga sigurimi i shtetit shkoj dhe denoncoj një grup prej ne studentës, se këndonim këngë të huaja, dhe shqetsonim ato vilat që ishin atje poshtë qytetit studentim me të huaj, ai u mjaftua duke na thirrur dhe duke na folur vetëm me një buzëqeshje. Dhe njerëz të tillë ka patur atëherë. Njerëz të mirë, të cilët dinin të shmangeshin detyrimeve në thonjza që shkaktonte diktatura. Një çështje tjetër që duhet prek është fakti që shfrytëzohen krimet e komunizmit për t'i hedhur balt luftës antifashiste nacional shqiptare. Kjo është një tjetër dredhi, do të thoja e poshtër, e atyre që duan t'i bëjnë revansh partizanëve të luftës antifashiste nacional shqiptare. Nuk ishte faji i të majtëve të luftës së dytë botërore që djatha e kohës u bashkua me nazifashizmin. Sepse komunistët nuk e morën pushtetin me qënë se u lodhë balli kombëtar duke luftuar pushtusin. Jo, kjo nuk është e vërtet. Balli kombëtar ju bashkua pushtimit, bashkëpunoi me pushtusin nazifashist. Dhe nuk është e vërtet që nuk lufton të dhe ai për pushtet. Si që është e vërtet që të dyja palët sigurisht e kishin qëllim pushtetit. Por, tradhtia e të djathës në luftën e dytë botërore ja lehtësoi rrugën komunistëve për të marrë pushtetin pas përfundimit të luftës. Dhe natyrisht është e pa pranueshme ajo që ndodhi pas luftës, sigurisht. Është e pa pranueshme që shumë njerëz u dënuan sepse ishin pinjoll të atyre që gjatë luftës bashkëpunuan me fashizmin. Nuk ishin faj nipat edhe mbesat e tyre, që u internuan apo u burgosën, nëse nuk kanë bërë ndonjë faj tjetër. Unë e kam dënuar komunizmin për para jush. Kujdes me fjalorin ti, antikomunist. Gjoja antikomunist. Unë ju e dini shumë mirë, sepse s'dua të flasë për vete, po kur mbarova shkollën më quan ka latë dotës. Po, ishe 7 orë largë nga gapja Shkopia. Me gjitha të dua dhe sot të vlerësoj dashurin dhe vlerën atyre njerëzve të asaj krajine të mrekullueshme të lumës. Për mik pritjen, për vlerat, për arsim dashjen e jashtëzakonshme dhe për çdo gjë tjetër. Dhe nuk kam dashur kur ta quaj veten të persekutuar, si që kanë bërë shumë të tjerë që nuk e kanë merituar statusin e të persekutuarit.
por kanë qenë ajdut dhe pastaj kanë marrë statusin e të përsekutuar. Ka patur të përsekutuar politik, sigurisht ka patur. Por shumë njerëz kur kanë dëshiruar këngën e huaj nuk e kanë bërë këtë si antikomunist. U ka pëlqyer muzika thjesht. Faleminderit. Faleminderit. Fjala për Zotin Kastriot Piroli, përgatitet Zoti Fadil Nasufi.